mbrëma të nderuar televizionistë, jeni me emisionin Click Plus. Të gjithë muslimanët në mbar botën janë duke përjetuar çaste të më të mira të muajit të bekuar të Ramazanit, mirëpo ajo që vlen të theksohet dhe që tashmë dihet është fakti se këtë Ramazan muslimanët e presin në kushte të jashtëzakonshme, të themi, për shkak të situatës që ka krijuar pandemia me koronavirusin dhe masat të cilat janë ndërmarrë nga qeveritë e ndryshme për të parandaluar, po themi, ose për të minimizuar numrin e të infektuarve me COVID-19. Sigurisht që edhe qeveria e jon ka ndërmarrë këto masa, mirë po, tek një pjesë të themi e besimtarve musliman, kjo gjë perceptohet si diçka që ndoshta i pengon ata që të kryen në mënyrë të lirë dhe të qetë ritet e tyre fetare, më konkretisht të themi se përket të faljeve të teravive të cilat bëhen pas iftarit. Themi mirë, po për shkak të orës policore një gjë e tillë është e pamundur dhe pikërisht për këtë arsye sonte një mision të tërë kemi vendosur që t'ja kushtojmë, po themi, muajt të Ramazanit në kushte të pandemisë dhe për të diskutuar për këtë temë unë sonte kam kënaqësinë që të zhvilloj një bisedë të gjerë me hoxhën e nderuar Zekeria Bajramin. Hoxh, mirëmbrëma, mirëserdhë. Mirëmbrëma, mirësi u gjejmë. Ju faleminderit për ftesën. S'ka përse. Në radhë të parë, na thoni si është perceptuar edhe tek ju kjo situatë e krijuar me pandemi. Po. Elhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Hamdi dhe falënderimi, lutjet dhe adhurimi takojnë të vetmit Zot të Pashoq, Allahu Dhul Xhelal, ndërsa përshëndetjet tona ja kushtojmë edukatorit ton suprem Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Një ashtu e përshëndesim edhe juve si stafi televizionit 21 dhe të gjithë teleshikusit e televizionit i përshëndesim me përshëndetjen e paqes, me përshëndetjen më të bukur që ka njohur njerëzia, paqja dhe mëshira e Allahut qofë mbi të gjithë ata të cilët e duan paqen dhe përqafojnë paqen. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Faleminderit. Pra si e pritën besimtarët këtë muaj të Ramazanit? Duke pasur parasysh gjithë atë çfarë na ka kapluar disi një vit, themi. Disi veç është kuptuar, është e qartë se mo kjo është edhe viti i dytë që përsëritet kjo situatë, mirë po fatmirësisht që simjet është pak më e lehtë. Nëse vitin e kaluar i kemi patur xhamin të mbyllura edhe xhuman, edhe në drekë edhe në qendi, simjet i kemi të hapura në drekë dhe në qendi dhe të xhuman. Mirë po, mungesa e prezencës në kohën e teravis, që të musliman tash një namaz i veçant, një ambient i bukur, një harmoni, një kështu me veçant, është namaz i teravis, simjet nuk e patëm fatin, deri tash, ndoshta ka fundi, Allahu e din, po për musliman të medë vërtet është deri diku e padurushme, është në ngulfatje, pse nuk dalë në gjamin e kohën e taravis, si që jemi mësuar, disa, si që jemi lindur në atë ambient, në jemi lindur në ambientin e namazit e taravis, pastaj bërja e iftareve të përbashkëta, familjare, miqasore, madi që më kara shumë keqë se në vitin e kaluar edhe dhe vite kemi bo iftare dhe menzansat të shkollave të ndryshme. Edhe ajo na mungon, kështu që mirë po, nuk do të thotë se shumë nga njerëzit thojnë simjet nuk ka teravi. Jo, nuk është se nuk ka teravi. Teravi ka, teravia falet në shtëpi, por nuk ka teravi në xhami. Mirë po, kjo nga një aspekt. Mirë po, edhe në shtëpi nuk mund të grumbullohen shumë njerëz. Po, pra, familjarisht e kom. Antarët e familjes. Po, e kom fjalën familjarisht, po kjo është një mirësi, vëllajë. Është një mirësi nga një aspekt që të munden muslimant të i falin të ravit në shtëpi familjarisht se në shumë raste, kur meshkuj dalin në gjami, gjinia femrore ma të ri, të rejet, mbesin që ashtu, mirë po tash gjasat që në shumë të mira, edhe elhamdullës sa kam njohuri, falëzotit është duke u praktiku që po falet të ravia në shtëpi familjarisht. Në këtë segment, ndoshta është një gjë pozitive? Nga kjo, parëndet është, nga kjo, në Kuran, Allahu i lartë madhruar ka thonë, ka disa gjëra që ju nuk i doni, por në atë fshefet ndoni mirësi. Ka disa gjëra që ju shumë i doni, por nuk e dini se në atë fshefet diçka e pa dashur. Na nuk mund me këtë ta kompensojmë, nuk mund të themi se me faljen e teravive në shtëpi kompensohet ajo në xhami, qase në përxhamia në shumë xhamia në kohën e teravis ka edhe ligjërat tradicional në disa xhami në Shkup,
e mbajnë ligjëratat në Teravi, e sidomos në përfshatra, se fshatarët punojnë ditën, ligjëratat i kanë në Teravi. Këta është mungon ligjëratat e Teravis, mungon harmonia, ambienti, po me gjitha ato do të kaloj, inshallah, me shpresë që kjo në tjetë vit i fundit. Po, por realisht në qofë se shohim ambientin këtu tek ne, për dallim nga viti i kaluar, hoç nuk e dia do të pajtoni edhe ju, shumë besimtar edhe pse ishin të pra kishte ndalesa, tentonin që të organizonin iftare të përbashkëta. Këtë vit duket se e kanë minimizuar ose pothuajse është azhësuar si gjest të themi. Pra po, janë duke respektuar po duhet të respektohen rregullat. Dhe na vjen keq se ne vendion flas për Maqedoninë Veriore, flas për fat të keq se jemi në një bllok të them në Ballkan. Jemi vendi ku më të gjatë kemi orën policore. Se neve prin orën 8 është fillon ora policore. Në Kosovë dhe në Shqipëri në ora 10 e gjys. Në Preshev nuk kishte hiç. E ne si duket tash në bazë të numrit është marrë ki vendima, se si po me keq ardhje. A jeni pajtuar ju me këtë që ora policore tek ne fillon më herët? Po do të kisha thonë, tash nëse është numri real edhe ekziston friga, mirë po, kjo është shumë interesant, se në Honte Lezit, në Blac, atje falet Teravia dhe derin 10 e gjysë, këto i nuk falet, në Preshev falen Teravit, në Kumanov nuk falen. Na më kupton, kjo se di sa është reale kështu, po për sëri e din ata që kanë vendos. Neve s'na vjen mirë kështu dhe nuk thëmi mirë se erdhë këj vendim, po tash do të respektojnë. Në fund duhet të respektojnë. A mendoni ose a shpresoni që të paktën në 10 ditën e fundit të muajit Ramazanit, qeveria, Instituti për Shëndet Publik do të bëjë ndonjë lehtësim? Po shpresojmë në to dhe do të ishte mirë se në 10 ditën e fundit post Taravis ka edhe një po është pak qetër, është në namazin natës. Edhe kështu që po edhe iftaret nëse arrihet të pak të zgatet, që të bëhen disa iftare që me të vërtet kanë qenë, janë bëjë iftare shëtjotat humanitare me jetima, me të varfur, me kështu, thuash edhe me shkolla, me aset, që do t'ishte mirë, shpresoj. Vesh Zotit. Dakord. Doja të bëj një pyetje duke pasur parasysh gjithë të situatë. A mbahet mend në historinë islame, që nga koha e profetit Muhammed e deri më sot, që besimtarët janë përballur me, themi, me kufizime të tilla, se tani gjithë bota është e kufizuar, pa diskutim, por po themi në aspekta asaj që kërkojnë muslimanët, a mbahet mend që të ketë pasur një situatë të tillë? Ne nuk kemi lexu, as që kemi ndëgju, se ndonjëherë bota islame, tash është për gjithë botën, kjo nuk është vetëm për botën islame, por ne flasim për botën islame dhe sidomos specifika tash në Ramazan. Flasim për botën islame në histori, nuk është regjistruar që ndonjëherë është prekur popullata muslimane kështu globalisht në përgjithësi me këtë situatë. Ka patur epidemi të epidemi ka patur edhe në kohën e profetit. Në kohën të dërguarit sallallahu alajhi wasallam, dhe ai e ka përmend që këtë hadith të pejgamberit e kanë përmend edhe kryetarë të shteteve, dhe njërës po, sepse ka një sjarim shumë të sofistikuar për atë kohë. E kanë përmend këtë hadith, para mendoti në shekullin e 7 është thonë kjo, i dërguarit sallallahu alajhi wasallam ka thonë, kur të ndëgjoni, kur të mësoni se ndonjë vend ka epidemi, mos hini në atë vend, mos shkoni. Pse? Se do t'a merrni, do t'ju ngjitet, po ai që është në atë vend e ka ndalu të del prej aty se do t'ja përcjellë të tjerëve. Kjo është në ndonjë vend, ka thonë. Edhe kur themi në ndonjë vend, do të thotë se ka qenë lokalizume ka qenë kjo epidemia. Pra nuk ka qenë pandemi, ka qenë epidemi. Po, e tash kjo është ekstrem. Por, më duke se ka një histori me këtë, se si kanë tentuar në një moment të caktuar muslimane që të futën në një qytet. Po, po kishte rastet, që desha ta them në Damasku në Sodit, në Sham, pra Shami, Bagdadi, Medine, Mekke, Kairo, atëher kanë qenë një shtet në atë kohë, në kohën e Omerit, dhe Omeri ka desh të shkoj në Sham, mirë po në një vend banim, ka pas epidemi dhe Omeri ka tentu të shkon në atë vend, të bëj vizita, të kiri dhe një pun, edhe i kanë thonë atje ka epidemi,
i kanë thonë, ka thonë, ani, ka epidemi, Omeri, natë bingjen tonë, edhe ne tash, ani mund në të ketë, jo, duhet më urujtë. Mm-hmm. Shift tash, Omeri nuk është faktor për neve, Omeri nuk është model për neve. Guximi Omeri të shkret diçka tjetër, po faktor dhe model dhe edukator për neve është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Mm-hmm. Edhe kur ka tentuar Omeri të shkon në atë vend, njëri prej sahabëve thuhet Ebu Gjerrah, Abdullah bin Gjerrah, ashabi, ka thonë Ebu Ubejdet e bin Gjerrah, ka thonë o i dërgu, o Omer, o khalife, nuk ban se e kam dëgju të dërguarin, sallallahu alaihi wasallam duke thonë, tash këtë hadithin aja ka për, edhe Omeri e ka pranu, ka thonë, unë e kam dëgju pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë, kur të ketë epidemi me një vend, mos hini, po ata që janë mrenda mos dalin, kjo shumë e logjikshme. Hajde ti mos hinj unë se do të më ngjitet. Po pse mos dalin ata se jo për cilën tjerëve? Ka një rregull në Islam la darara wala dirar. Mos i bën dëm që tërkuj, po as vetvetes. Edhe Omeri ka pranu, kur të vinë të fjala përfundimtare, thonja e pejgamberit është konë, ok, edhe Omeri e ka pranu këto dhe ki hadith ka mbet ligj në këtë çështje. Ka mbet ligj, po, u kri. Dhe në të vërtetë sikur ta kishin parapar pak më herët, të themi në Kinë ose në qytetin e Wuhanit atëherë kur filloi që të lindte ky virus, sikur ta kuptonin më përpara, me siguri që do të ishte mirë të lokalizohen. Pikërisht në këtë formë të veproni dhe do të ndoshta do të ishte përfunduar aty e gjitha. Sikur ta respektonin thonjën e të dërguarit sallallahu alajhi wasallam, sikur ta kishin para vetes. Po botës i mungon mësimi islam, porositi islam i mungojnë botës. Madje që posa saj që i mungojnë edhe nuk janë në gjendje ta kuptojnë. Kjo është pra ajo që duhet të thuhet. Hoç, tash sigurisht që gjithë secili prej nesh e ka një lloj përkufizimi për sa i përket të agjerimit ose ritit të agjëruarit. Por megjithatë unë doja edhe sonte t'ju pyes çfarë është në të vërtetë agjerimi në gjithë dimensionet e tij. Së pari, agjerimi është një shtyllë nga 5 shtyllat e fesë. Po. Shtyllat e fesë janë 5. Duke filluar prej dëshmisë, namazit, agjerimi, zeqati dhe vizita e qabes. Pra, në atë 5-shin që përbëhet islami, islami përbëhet nga shumë kushte, nga shumë gjëra, ama ato shtyllat kryesore, janë këto. Pra, thonë, ndryshe, agjerimi është një shtyllë nga shtyllat e fesë. Dhe më thonë obligativ për njerëzit të cilët i plotësojnë kushtet, jo për gjithë njithë njerëzit. Po. Pastaj, islami, agjerimi është një edukat që i edukon njerëzit, psikikisht, shpirtërisht i pregaditën, dhe njeriu, kur është agjerushëm, kretë ndryshe e ndinë veten, edhe ndjenjat i ka ndryshe, edhe perceptimet i ka ndryshe, edhe raportin me njerëzit i ka ndryshe, nga se njeriu, ne muslimant, kur agjerojmë, prej imsaku deri në iftar ju ngjajm, ju përngjajm me lekve, e ngjujve ju përngjajm në aspektin se ato nuk hajnë, nuk pinë dhe nuk kanë kontakt bashkëtor. Prej imsaku deri në iftar ne jemi kështu pra, mirë po nuk është agjerimi vetëm të agjerojmë të mos hajmë, të mos pijmë, se ne në shumë raste agjerojmë nga gjërat halal të lejuara, mirë po nuk agjerojmë nga gjërat e ndaluara, si që është përgojimi, shpifja, zulumi, që bëhet njerëzive, pra agjerimi e edukon muslimanin, e edukon, dhe nga një aspekt, ja kujton njerëzit e varfur, kur të rijaj kaq orë pa ushqim, ja kujton, është edhe një ndihëm, të them, sociale, që i bashkon njerëzit të pasurit dhe të varfurit. Të varfurit nuk hanë një kohë, po edhe të pasurit që kanë, po e kanë të ndaluar. Pastaj, në aspektin fetar, ka një hadith kutsi që Allahu i lartë madhruar thot, agjerimi është për mua. Agjerimi bëhet për mua dhe vetëm unë e shpërblej agjerusin. Po të gjitha punët që janë për Zotin ne i bëjmë, mirë pa agjerimi është sekret, që ka të bëjë direkt me Zotin. Mundet njëri ju më sheft, hajë, të pije, edhe të thot agjeroj. E kush e din se kush agjeron, atë din veç Zotin. Shpërblimi është në aspektin psikik, thash qetësohet, në aspektin shëndetësor, që mjekësia tash mundohet t'i shëron, t'i mjekon, falë njerëzit, me dietë. Ato i thojnë dietë,
Por për neve kjo nuk është diet, se po të thot dikush valla, po më bën mirë agjërimi, du më agjëru se po më bën mirë, atëherë i humbet ajo thonjë. Pra thelbi i agjërimit nuk është aspekti shëndetësor, edhe pse ka dobi shëndetësore. Allahu i lartë madhruar e mbyll ajetin e agjërimit me fjalën la'allekum tattaqun, që ju të bëhni më të devotshëm, domethënë nëpërmes të agjërimit të arrini devotshmërinë, ajo të humni kille diet. Edhe mjekësia po thot se agjërimi është operim pa brisk. Veç një Zot e din ne musliman që agjërojmë nga sa smundje jemi mbrojtur duke mos e ditë se agjërimi e ka bët vetën. Duke mos e ditë se agjërimi e bën vetën. Mirë po ne nuk agjërojmë. As që të mbrojmë nga smundjet, as si në formë të dietës, as në agjërojmë për hirë të Zotit, duke prit shpërblimin, se shpërblimi i Zotit është ai më i madhi, ajo vula e të gjithë të mirave tjera që i posedon agjërimi. Po, se një person tha së fundmi më tha që jam duke praktikuar tha një dietë e cila është 8 orë të haj dhe pjesën tjetër të mos haj, po thash ti pse nuk agjëron atëherë? Shumë afër i. Shumë afër çinge. Shumë pas ka afër. Po. Sigurisht, por në këtë muaj hoç kemi edhe atë që quhet nata e kadrit, të themi, ose nata e shpalljes Kuranit, ose të ajetit të parë kuranor. Edhe kjo pa diskutim që ka dimension metafizik, të themi, si mund të kuptohet në formë më të thjeshtë për gjithë, themi, besimtarët e cilët që janë fillestar në njohuritë e tyre në këtë drejtim? Ki muaj i cili mban emnin Ramadan, i vetmi muaj është i përmendur në Kur'an me emën Ramadan, i vetmi muaj. Në këtë muaj kanë zbritur edhe librat e tjerë të shenjtë, librat e Teurati, Zeburi, Injili, edhe disa ato fletushkat e Ibrahimit alayhiselam kanë zbritur po në këtë muaj, pastaj ka zbritur edhe në këtë muaj është zbritur edhe Kur'ani në natën e Kadrit, i cili është përmend në Kur'an, inna anzalnahu fi laylatil qadr. Nata e Kadrit dihet se është në këtë muaj, ajo është 100%. Nata e Kadrit, me mendimin e shumë ulemave, mbas të disa haditheve, ka marrë një kahje, ka marrë një përfundim se është në natën e 27 të muajt të bekuar. Nata e Kadrit është nata më e vlefshme gjatë vitit, si natë. Pastaj vjen nata e Xhuma. Nërsa dita gjatë vitit më e vlefshme është dita Arafatit, kur dalën haxhitët janë Arafat. Që do të thotë nata e Kadrit, Allahu Xhelal ka thonë është më e vlefshme, më e vlefshme, se njimi muaj, jo sa njimi muaj, më e vleshme. Dhe kur thot Allahu Dhulxhelal në Kur'an, khairun, më e vleshme, nuk mund ta dim ne sa është ajo më e vleshme. Po, dim që njimi muaj është diku një jetë, një 84 vjetë e diçka, njimi muaj, por nuk ka thonë sa njimi muaj, po më e vleshme se njimi muaj, dhe mua ande sa është vlera veç një Zot e din, nata e Kadrit, e cila është vlerësu për shkak të zbritjes së Kur'anit. Kur flasim për Kur'anin, te duhet me folë shumë, me të regu se qëfar vlere ka Kur'ani. Kur'ani është fjale e Zotit, fjale e Kryusit, edhe fatmirësisht që vetëm ki umet, umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e posedon librin e shpallur nga Zoti original ashtu si që është zbritur. Si që është shpallur dhe themi shumë herë, po të ne kishë lonë, neve Zotit të ruajmë, edhe ne dhe bënjim si popuj tjerë, por Allahu Dhulxhelal nuk e ka lonë në mbrojtje në duarve tona, se njërzit kanë ndërhinë për libra tjerë, por ka thonë, inna nahnu në zelë në dhikra, wa inna lehu le hafidhur. Unë e kam zbrit Kur'anin dhe unë dhe të mbroj. Ka patur tentativa gjatë historisë që të bëndë një ndryshim në Kur'an, por nuk kanë arritur. Nuk kanë arritur. Madje që me miliona ne i quim në fjalorin fetar i quim hafiza, me miliona hafizat të cilet e din Kur'anin prej fillimi deri në barim, dhe po të mundohet dikush të ndryshoj diçka, ato që ka e din, unë i thash njerë, dikush më thash së mundet hoq këtë Kur'anin, thash unë po të ta këndoj ty pak gabim kul huvallahin ose elhamdullahi rabbil alamin, pak të ndroj, ti do thosh jo hoqë nuk hoqë ashtu, pse, se ti e din. Pra aj hafizi cili e din Kur'anin me miliona janë mirë, po pos asaj, vetë kryusje ka marë në mbrojtje Kur'anin, dhe Kur'anin është udhërëfysi
në një ajet thuhet huden linnas, udhërrëfyes, udhëzues për mbar njerëzit. Në një ajet thuhet huden lil muttaqin, udhërrëfyes për njerëzit e devotshëm. Që do të thotë Kurani, ne duhet ta kuptojmë se Kurani nuk është i muslimanëve. Kurani është i mbar njerëzve. Për fat të keq njerëzit që nuk e dinë vlerën e Kuranit, edhe një fjalë arabe ka thotë njeriu e armiqson atë që se njef. E armiqson e Kuranin. Kujton se Kurani ja ka faj pse ai u ka idhnu me musliman, me një musliman. Po Kurani nuk është i muslimanit. Ai qetër merr guximin publikisht ta ndezje, ta djegë Kuranin. Çka mendon ai? Mu më bën diçka se ty jo, ai bën vetvetes se nuk ja din vlerën se Kurani është udhërrëfyes. Dhe në Kuran ki e vetëm mirësi, ke porosi të cilat janë të dobishme dhe ndalesa të cilat janë të dëmshme. Dhe duhet ta dihet çdo musliman se me atë që na ka urdhëruar krijuesi, ajo është e dobishme, prandaj më ka urdhëruar. Agjerimi është i dobishëm, prandaj më ka urdhëruar. Pse nuk e, pse e ka toleruar të sëmurin, udhëtarin, femrën shtatzënë, ato që ka fëmijën për gjinë, i ka leju. Pse i ka leju? Se kanë arsye. E kush duhet ta xheroje? Duhet ta xheron njeriu i shëndosh, i cili është në vendlindje, e femra që s'ka thash nevojë të ushqehet për shkak të shtatzënisë ose për shkak të fëmijës, për e kështu. Pra shumë e logjikshme, agjërimi shumë i logjikshëm. Megjithatë, edhe sot e kësaj dite dhe më merr mendja që do të ketë gjatë gjithë kohës e njerëz të cilët kanë dyshimet e tyre për sa i përket autenticitetit të Kuranit dhe thonë që është një libër megjithatë shumë i mirë, por i shkruar nga njerëzit dhe jo nga Zoti, sepse sipas tyre është një gjë e pamundur që Zoti t'i flasë njeriu dhe të jetë në këtë formë siç është shpallur në të vërtetë Kurani. Çfarë përgjigje keni për ata persona të cilët kanë të drejtën e tyre të dyshojnë, por jo, kanë të drejtën e tyre që të dyshojnë, por çfarë ju thoni ju sonda? Dyshimi vjen nga mosnjohja. Dyshimi rreth Kuranit vjen nga mosnjohja në esencën e Kuranit, se kur të lexohet Kurani, kur të shifet se çfarë historie tregon Kurani për popujt e kaluar, për të dërguarit, për Ibrahimin, e Musain, e Isan, e Nuhin, e këtë, ato që ka i tregon Kurani nuk ka mujtë Muhamedit t'i thotë nga vetvetiu, nga se në shekullin e 7 njërzit kanë qenë analfabet. Analfabet, nuk kanë ditë shkrim lezim. Edhe kush ka mund t'i dije, për shumë ato ndodhi, që se Kurani përmban histori të kaluarës, përmban lajme të ardhmes që dhe t'vinë. Për shembull, ta them një hadith që ka thonë sallallahu alajhi wasallam, do të vi koha, ka thonë njerëzit do të shkojnë hipur, kush ja ka thonë ato Muhamedit? Do të vi koha njerëzit do të shkojnë hipur në xhami deri tek dera. Tek dera e xhamis do të shkojnë hipur. Atëherë kanë shku me deve. Edhe s'ka mujt njerëzit të shkojnë xhamati me deve deri te dera e xhamis, e kuptohet deve çka do bëjnë te xhamia. Do bëjnë bërllokun, do bëjnë zhurmën. E tash a shkojnë njerëzit deri te xhamia, po shkojnë po jo me deve. A shkojnë me kerra. Pastaj ka thonë tut wal ardu. Ka thonë koha, toka do të afrohet, toka. Do të afrohet toka. Në mënyrë të alegorike, ka thonë udhtimi i një muajt do të bëhet për një orë. Udhtimi që bëhet atëherë, që bëhet për një muaj, ka thonë do të bëhet për një orë. Atëherë kanë shku njërzit në mbajment, kur kanë shku me deve, me kuaj, kanë shku me muaj, 3 muaj, 4 muaj, filone, pra ndë haqjit kanë qenë radhë me një kohë. Tash ka lagje, për shembull, apo fis, i thonë haqjit, se dënjoni ka shku në haqjit, dënjo. Ka thonë, udhtimi i një muajt dhe bëhet për një orë. Atëherë kanë shku 3 muaj, 4 muaj në haqjë, tash shkon 3 orë, 4 orë. U ka afru toka, në këtë formë, ka dishtë thotë, u ka afru toka, dhe të afruhet toka, edhe kjo është në fakt, është, pastaj për teknologjin, për thuja, ka thonë do dole njëri për shtëpis vetë, kur të kthehet, do t'i tregoj e ripi nalës, se qka ka ndodhë në shpi. Ripi nalës ka qenë vetëm se s'ka ditë si që thotë ndryshe, por tash ka dalë kamera, edhe kur kthehet njëri të shpia, krejt i ka t'ingjizume. Edhe mos harrojmë se kamera e ka emnin arabisht prej kamer, prej hanës. Kamer i thojnë hanës. E kamera, qka bon? Bon drit, ingjizon. Kryesorja, hadithi pejgamberit dhe që është vërtetu, e lajme të tjera për ditën dhe afrohet kiameti, këto gjëra, shumë janë ata. Pra me këtë do me thonë se kush i ka të regu Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam.
Thonja se Kuranin e kanë shkru, e kanë bërë, mund njonin pa thonë, mirë, kështu e intelektuale, se i tha, hush be tham, kanë mahnit, tha be, Kurani, ai Muhamedi, thash, pse, çka të ka pëlqy? Tha, sa bukur e ka përpilu be këtë Kuran. Mërë të keqë. Thash, o, vlajdash, ti shumë mirë që ke i respekt ndaj Muhamedit, ama ki respekt nuk është i Muhamedit, kështu, kjo vlerë. Kurani është e fjallë Allahut. Me ato që të regon për të kalumen, me ato që ka paralejmru Kurani për të ardhmen, dhe me ato që ka paralejmru pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, dhe me ta shka njërës, për shumë, atë mrekullin kuranore e vërtetojnë me numra, e vërtetojnë me matematike, e vërtetojnë me mjekësi, e vërtetojnë... Kur ka të regu Kurani Kerimi se si zhvillohet fëmiju në mitrën e nanës, kanë qenë, djali ka qenë mjek, specialist, nana e ti ka qenë ginekolog. Edhe e ka pyt nanën, kjo ka ndodhë ka 70-a, që atëherë kjo i ki rast. Edhe djali e ka pyt nanën si ginekologe. Nanë, kur është zbulu, si zhvillohet fëmiju në mitrën e nanës? Ka thonë, o birë, kjo i ka afer 200 vjetë. Ka thonë, ma herët? Ka thonë, jo, ma herët, se ka ditë askush. Ka thonë, unë e kam lexu në një libër të vjetër, ai normal e ka lexu Kuranin në gjuhën frengjë. Ka thonë, unë e kam lexu një libër i vjetër i shekullit 7. Ka thonë, nuk është e mbush më birim. E ka marrë ai ajetin ku sqegon Allahu Dhul Xhelal në Kur'an se kemi kriju njeriu prej lloçe e pastaj prej kësaj, faza dhe në fund e kemi kompletu, ja kemi dhënë shpirtin në bon njeri. Kur e ka lexu ajo, ka thonë, e, pra biri im, që kjo nuk është fjale njeriut. Kjo nuk mund tjetë fjale njeriut. Prej ka Muhamedi në shekullin e 7 e ka ditë fazat e fëmijut në mitrën e nanës. Edhe mo, mas kësaj dhe themi se e kanë shkujt një grup njerës, apo e ka shkujt Muhamedi, sallallahu alaihi wasallam, është e kotë. Por fat keqësisht që njerëzit, edhe njerë dhe themë, atë që nuk e njohin, e armiqësën. Veç pse nuk e njohin. Dhe shumë njerës kanë hi të studion Kur'anin për të gjithë gabime, të tash flitet, ka argumente, njeri shkencëtar, apo biolog, apo ka hi të lexoj Kur'anin që të regjistroje dhe dale me gabime. Në fund e dishka e ka pranu Islamin. Në fund e ka pranu Islamin. Pra ai që hi në Kur'anin e lexon mirë, e kupton mirë, jo të studion, pa të lexon, të kupton mirë, ai në fund dhe të bindet se Kurani është liber i shenjt, i shpallur nga Zotë. Mirë, një ndër vlerat ose mbas edhe vlera më kryesore e Kuranit është vetë leximi. Ratë par leximi i ti, leximi i Kuranit dhe leximi në përgjithësi si veti, themi si vlerë. Sa lexojmë sot ne, hoç? Në bas të mundësive që posedon populata sot në këtë shekull, në bas të asaj teknologjis që e kje në YouTube e Kuranin, e kje në internet, e kje kamos, kje Kuranas, ka të shkush, kje mësus të Kuranit, ka që dhun të amësën, interesimi për lidhje me Kuranin është shumë i vogël, unë mund të them lirisht, interesimi për mësimin e Kuranit është shumë pak, për fatë keqë, edhe pse kemi në mesin tonë populata jo, dhe sidomos në trevat shqiptare, lexohet Kurani, bon, lexohet, po jo sa du. Sidomos rinia, ne kemi pas raste në një mektep prej mektepeve, ka pas një mësuse prej femrave, nana ka shku e ka mësu Kuranin, gjalli tuke ndet në qajtore, në kafe, edhe duke thonë nuk kam ko, ose së ne mësoj. Edhe duke i thonë nënës vetë, pasi nuk e mervesh, pasi se kupton, pse e lexon kod. Kjo është filozofi e kod, pra mungon vullnet, pa thonë ndryshe mungon vullnet. Kur ka mund nënë e ti, 60 vjeqare, 70 vjeqare, ta mëson Kuranin, biri saj 30 vjeqare nuk e mëson Kuranin, pra mungon vullneti. Ajo qëfar është, themi, natyrshme dhe e vërtetuar dhe nuk ka nevoj për shumë logik të madhë është se njëriu kupton, kur lexon, njëriu kupton në gjuhën të cilën e flet. Pra, ose gjuhët të cilat i flet a i, atëherë kupton tekstet të cilat i lexon. Ndërsa gjuhët që nuk i kupton, edhe tekstet që mund t'i lexoj, që mund të di alfabetin i gjuhët, por vetëm kaq, nuk kupton asgjë. Në këtë pikpamje, hoç,
cila është vlera më e madhe e leximit të Kuranit në gjuhën e tij origjinale, mos themi arabe, themi gjuhën origjinale të tij, gjuhën kuranore, apo në gjuhën të cilën e kuptojnë njerëzit. Nuk bën ti ndajm këto dyja. Nuk bën ti ndajm këto dyja. Me thon njëna më e mirë, të dyja janë të mira, të dyja janë të shkëlqyeshme. Të lexohet Kurani si fjalë Zotit origjinal, që është Kuran. E, për shembull Kurani është po ja që gjithë njerëzit nuk e dinë. Kuptoj. Kurani është Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Në përkthim edhe pse fjala hamd nuk është falënderim, por ne nuk kemi fjalë, nuk kemi fjalor. Po, sepse fjalën hamd ta përkthejm se ne përkthejm falënderim, por falënderim arabisht është shukr. Kurse hamd është apostofat për Zot. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, kjo është e Kurani. Kur e lexon përkthim atë komentin, falënderimi takon Zotit të botrave, kjo është e koment. Do të ishte e mirë, prandaj them nuk mund, nuk bën ti ndajm, do të ishte e mirë ta mëson Kur'anin si fjalë e Zotit, se për një shkronjë i ka 10 probleme. Për një shkronjë të leximit të Kur'anit i ka 10 probleme. Prandaj nuk bën t'ju thehet atinë më të moshuarve, pse e lexon Kur'anin, se shumë njerëz ashtu i thonë. Pse e lexon kur nuk e kupton? Leximi është diçka tjetër, kuptimi është diçka tjetër. Mirë po. Porosia është që ato që ka e lexon është mirë ta lexojë edhe komentin që ta dije se çka thot. Dyja duhet shkojnë. Dyja duhet shkojnë. E dini pse ju a bëj këtë pyetje? Sepse shumë njerëz ose shumë të rinj, për shembull, nëse do të cilët edhe mund të bisedojnë për tema fetare, temi dhe në fund kur ju a bën pyetjen, a e ka lexuar ti ndonjëherë këtë libër për cilin po flet? Thot, jo, nuk e kam lexuar. Ose thonë që po e kam lexuar në gjuhën arabe, por imagjinojmë domethënë flasim për një mesazh hynor dhe ti lexon gjatë gjithë kohës një mesazh të cilin nuk kupton asnjë fjalë nga ai. Pra ku është logjika e leximit të Kuranit nëse ne nuk kuptojmë dhe që më pas të vendosim në zbatim atë çfarë kemi lexuar. Në këtë kontekst është pyetja. Po, shumë me vend, pyetja është e artë. Pyetja është e artë. Po, faleminderit. E artë është, po me të vërtetë. Mirë po. Rrugdalja e kësaj është e mirë e kësaj është, porosia është me lexu, për shembull, nëse dikush don t'i lexon 20 faqe, Kurani i thënë një gjuz, 10 flet. Se Kurani i ka 300 flet, 600 faqe. Nëse don të lexon 20 faqe, unë e kisha porosit në t'i lexoj 10 faqe, original Kuran, edhe qatë kohën e 10 tjereve le t'a lexoj komentin. Që qato 10 faqe, qka i lexon, ta dije qka është duke thonë. Nëse ka ko të lexoj një faqe, 2 faqe, ne t'a lexoj një, me koment, që ta dije se çka thot. Kjo atëherë kjo do të na çojë me të vërtetë në një sukses që do të lexojmë edhe do të kuptojmë. Dhe mund nga kjo është arsyeja se xhamati, i themi xhamati, fjalori jon, xhamati jon, fal namaz, por nuk janë ndinë atë kënaqësinë namazit, nuk kënaqet. Lexon imami Kur'an bukur mirë, por nuk e rën qef. Nuk ndikon. Po, sepse nuk sa i se kupton. Sikur tani faji ku është, hoç? Faji është se kupton. Faji është ata të cilët nuk e du, nuk duan ta dinë. Shiko, xhamati pjesa më e madhe e njerëzve nuk e kuptojnë këtë gjë. Porosia jonë është ta lexojnë çaq sa mund edhe ta kuptojnë. Unë ju kam thonë publikisht edhe vazhdoj të them. Xhamati jonë falet me, ne i thëjmë sure, me kaptira të shkurta, 10 sure të shkurta. Po. Çato e lexon 40 vjet, 50 vjet i lexon çdo sure edhe në namaz, edhe gjatë namazit, edhe mo nuk e din çka u të thon. Kjo është gabim, me të vërtetë është gabim. Edhe mo nuk e din çka u të thon Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Edhe mo nuk e din çka do të thon Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Amo nuk e di arabishtën. O vëllai, ta ka mundsua Allahu dhul xhelal që dikush ka kontribu, dikush ka net pa xhum, dikush është lodh që e ka përgatitur atë komentin, se s'po thon përkthim atë komentin në gjuhën shqipe që ti ta kuptosh. Edhe e mira do të ishte në fillim që thatë ju, a më mirë është me lexu pa e kuptu, a më mirë me lexu çka kupton. Jo, më mirë është me lexu dyja. Po. Me lexu original Kur'anin që fiton 10 probleme për një shkronjë. Kjo është aspekti fetar, që original, sikur e ka zbrit Zoti, ama lexoje edhe përkthimin, kuptimin, lexoje që ta di çka i tu thon. Edhe kjo nuk ka shumë zor. A di çka ka problemi? Mungesa e vullnetit. Pra, mungesa e vullnetit. Rinia jon pak lexon.
shumë pak lexuar. Më shumë unë ju kam thënë shumë, ka kalu koha më, i ka ik më, i ka skadua fatja se i kohë, e kam dëgju hoxhën duke thonë, jo, ti tregom që a ke lexu. Unë i kam qefër i nia të më thot, e kam lexu, sa ju e kam dëgju, mirë që i kem dëgju, duhet mi ndëgju, nuk thamë, mësë me ndëgju ligjërata, në YouTube, e rëgjallarë, gjep, mirë po, nuk është mjaft me të ndëgjume, kur ty zotit i ka falë dysi, të lexosh, të ka falë trunit, të ka falë kohë të lirke, të tishte më e mira çaj të lexojmë dhe të kuptojmë. Në themi në rrafshin e gjithë të shqiptarëve, shqiptarët e Maqedonisë konsiderohen sikur janë pak më fetar. A jemi ne më fetar në të vërtetë? Na kam bet emni. Na kam bet emni. Alhamdulillah, me të vërtet janë fetar popullata e Maqedonisë, xhamati i Maqedonisë janë fetar. Allah i shpërbleft, Allah i forcoft edhe më në fe, sidomos rinin. Po ajo që më gëzon tash që na gëzon fati se fakti se edhe në Shqipëri ka filluar feja të përqafohet nga rinia më të madhe, po edhe në Kosovë. Ata kanë ndryshuar, domethënë nuk kanë qenë Shqipërinë më e dim rastin. Po. Po edhe Kosova ka qenë pak më ndryshe. Tash ka marrë një hof rinia edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. E këtu te ne ka qenë çështu, vazhdon të jetë. Po më duket se leximi te ne mungon më shumë se atje. Ata sa duket lexojnë më shumë. Një lajm të themi që bëri bujt tash periudhën e fundit ishte një prononcim i kolegut i mikut tuaj nga Kosova, Hoxh Shefqet Krasniqit, i cili ndër të tjera në një emision deklaroi që u pyet për rolin e gruas dhe të burrit në çift martesor dhe ai tha që gruaja e ka vendin në kuzhinë. Dhe kjo bëri bujt të madhe në opinionin publik. Nga këndvështrimi juaj, si mund të ndahet roli, themi, i gruas dhe burrit në marrëdhënien e çift? Unë nuk du ta komentoj, po kam bindjen. Jo, perceptimi juaj, pavarësisht çfarë ka deklaruar. Kam bindjen se doktor Shefqet Krasniqi nuk e ka pas qëllimin bashkëqështu. Se ai ka ligjërata të bollshme për rolin e femrës, edhe ne gjithmonë flasim për rolin e femrës, se femra nuk është vetëm për kuzhinë, po normal që kuzhina më tepër i takon femrës, kuzhina më tepër i takon, po nuk dom të thotë se burri nuk ka obligim. Ju personalisht gatuani ndonjëherë Hoxh? Ose keni gatuar ndonjëherë? A gatuani po, në shtëpi? Po, unë bëj kafën shumë mirë për vete. Me gatuar nuk ja kam forcë zanate, gjellën mund ta pregatis. Po kemi mësim fetar që i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem është ngrit i ka la enët. Po. Edhe i ka arnu teshat. Jo që ka patur nevojë, po ka dëshmë na lënë neve yrnek, ka dëshmë na lënë neve model. Edhe thonjë e doktorit vllau të nderuar se gruaja bashkështu se gruaja ka vendin në kuzhinë, nuk di si ka dalë për kontesti ose... Jo, në fakt ashtu e ka thënë. Ose ka desh në një aspekt, po nuk duhet meret, asnjëherë nuk duhet meret fjale e një personit vetëm qajo, po duhet shifën rrethonat ligjëratat e më parshme, takimet, mendoj vlerësimet e femrës. Në Kur'an, Allahu Dhulxhelal shumë mirë ka thënë, Allahu khalaka dhakara wal untha wa inna sa'yakum la shatta. Ai ka kriju dy gjinin, ka kriju gjinin mashkullore dhe gjinin femrore, dhe disa pun janë të gjinis mashkullore, disa pun, disa janë të gjinis femrore. Nuk do të thotë se ajo që bën kuzhinën, që mban kuzhinën, nuk ka vlerë. Nuk do të thotë ashtu. Jo, patjetër. Nuk do të thotë se vetëm në kuzhinë ai duhet mbetet edhe nuk duhet shkollohet, nuk duhet marrë pjesë në aktivitet. Po. Femrat në kohën e të dërguarit sallallahu alajhi wasallam kanë marrë pjesë në luftë. Femrat kanë marrë pjesë në luftë dhe i kanë mjekuar të plagosurit. Kush mund ta mjekoj dikën? Ai që din, domethënë kanë ditë edhe me mjekuar, me ndihmë ushtarëve të plagosur. Kanë marrë pjesë, Tash, me gjitha të, edhe pse ju sot e thatë në këtë mënyrë, shumë hoxhallar bëjnë një lojtë diferencimi, themi, të detyrave, të grave dhe të burrave. Pyetja konsiston këtu, o që nderuar, sepse, ndoshta, edhe imamës, edhe imamët që janë pjesë e kësaj popullate, janë të ndikuar nga tradita tona koptare, themi. Sepse tek shqiptarët, për i të vërtetës, gratë e kanë pasur vendin kuzhinë.
Por nga pikpamja fetare, unë nuk di ndonjë vend ku citohet që femra e ka vendin vetëm kuzhin, përkundrazi është pikërisht ashtu siç ju deklaruat sonte. Pra kemi edhe shembullin e vet profetit Muhammed që s'ka lidhje kjo gjë. Pra a mos ndoshta ne ngatrojmë traditat kombëtare, pa që sigurisht çdo gjë është vlerë në vetvete. Por them mos ndoshta kjo ka ndikuar, sepse te shqiptarët ka pasur pak patriarkalizmi ka qenë i theksuar. E ke thonë fjalën e duhur që duhet ta them ne, kjo është. Po. Shqiptarët nga tradita e tyre i kanë bërë shumë zullum femrës. Në kanunin e Lek Dugagjinit tekstualisht thuhet, femra shqiptare nuk guxon të zgjedhë vetë për martesë. E tash, kështu thuhet, nuk guxon femra shqiptare të vendosë me kotë martohet. Këtë drejt e ka familja. Po, prindi, ekskluzivisht babaj, ose po. Eventualisht që mungojnë një motrës, një shqiptares, i mungojnë prindet edhe vla, kjo çështje kalon të kusherin, ata vendosin për martes. E dyta, të shqiptarët, trashigimia e femrës, është gabim të shqiptarët. Femra me trashigu, po more? Nuk guxon trashigoj pasuri. Në Kur'an është obligative me trashigu femra, si e ka rregullu Kur'ani. Sa i takon martesës, është në shekullin e 20 e 21 bën këto biseda se femra nuk guxon të martohet, të zgjedhë. Unë ju them, jo të zgjedhë në kokë më vete të martohet. Mos japim këtu gabim rinis. Po. Me konsultim femra do pëlqeje, me pëlqimin e prindit do kryhet kjo punë. As vajza në kokë më vete, as baba me presion. Pra në aspekt fetar, femra ka drejt pëlqeje? Ka të drejt të pëlqeje. Pse s'ka të drejt të pëlqeje? Ka të drejt të pëlqeje, po jo të krye punë më vete pa konsultim, se prindet mund të njofin atë personin apo familjen, mund të njofin më mirë, edin, pra ndaj duhet të konsultohet. Në shekullin e 7 edhe njëherë, në kohën e të dërguarit sallallahu alejhi vesellem, është ngrit një vajzë në xhami, në prezencën e njerëzve, ka thonë i dërguar, babi im donë të marton me filon fistekin, donë të më marton, me të cilin unë nuk dua, a ka të drejt më detyron? Ka thonë i dërguarit sallallahu alejhi vesellem, jo, nuk ka të drejt të detyron nëse ti nuk pajtohesh. Në shekullin 20-21, baba e detyron vajzën të martohet me... Ama kjo vjen nga shqiptarizmi. Kjo është madhin shqiptarizm, jo madhin islam. Kjo është problemi, a? Edhe tani, çka ka thonë vajza? Ka thonë, oj dërguar, nuk është në realitet kështu, po desha ta kuptoj populata këtë status, këtë çështje. Edhe i dërguari sallallahu alejhi vesellem, para të gjithve ka thonë, nuk guxon prindi ta detyron vajzën të martohet aty ku ajo nuk do. E tash, bëj krahasimin mes asaj deklarate, mes islamit edhe të kësaj që ne shqiptarët e kemi huazu nga shqiptarizmi apo para islamit, edhe ndeshet ajo me islam, ma e keqë është se janë shtërngu duke thonë, kështu e do feja. Po, prandaj do më këtu ishte pyetja, se janë veshin fesë të gjëra. E po jo, duhet ta dim se feja është diçka tjetër, tradita, ne si shqiptarë kemi shumë tradita të mira. Jo, ne kemi shumë tradita të mira. S'na premton kohën e ti të rëgëm traditat të mirët, bukura, por kemi edhe tradita negative. Si do mos në raport me femnë? Mendoni që kemi diskriminuar femnë në historikisht? Me të madhe. Me të madhe. Me të madhe. Më përpara, ju shumë vite përpara, vajzat nuk lejojnë të shkonin shkollë. Dhe thosh dhe, o gjallarët ishin ata që akuzoheshin se femrat nuk duhet të shkollohen, dhe e kanë thënë, ka pasur edhe imam të cilët kanë thënë që femra nuk duhet të shkollohet. Kështu globalisht femra nuk duhet të shkollohet, është e gabim, anise e kanë thënë o gjallarët. Po, ka kanë pasur drejta thonë të gjë. Mirë po... Da është fetare një gjetë. Jo, nuk është fetare. Unë i kam tri vajzë, elhamdullat të gjitha i kom në fakultet. Jo, në regull. Në fakultet, elhamdullat. Besoj që edhe ju jeni dëshmitarë për këtë që po them. Po, po. Që janë bërë... Gabimet temi... Mirë po, këtu jo që dhe ta arsjetoj thanjën ati në hoqve, por për fatë të kërë disat që kanë shku në shkollë, nuk kanë qenë yrnek, nuk kanë qenë model pozitiv në shoqëri, edhe kanë shti... Kanë ndiku pak negativ. Kanë ndiku se disa, jo kërët... Ajo nuk varet me shkollimi, ti mund të qosh vajzën... Mund mos të qosh vajzën në shkollë dhe përsëri tjetë në të njëri nivel të... Ajë që ka shku në shkollë edhe... Ose më keqë, për shembull, ju ka prish Ramazanin në nxënësave,
Po, po, okay, edhe kjo është realitet. Mm-hmm. Jo ka prish Ramazanin fëmijëve në shkollë, edhe popullata që kanë thonë, hik more që si ta qesh në shkollë, qif që të bënë, ta prish Ramazanin. Kan ndiku pak negativ, ama me gjitha to, i nuk globalizohen gjëra. Nuk thuhet, femra nuk duhet shkojnë në shkollë. Femra duhet shkojnë në shkollë. Mm-hmm. Pse nuk ka thonë, dhe më thonë, kur themi, nuk ka thonë feja, ne flasim për fejën original, se hoxha nuk është feje. Ata hoxha që ka thonë nuk banë, duhet me analizu ata, po s'ka qenë fetare, thonja nuk duhet shkoje. Po, Allah dhu gjela... Ose ka pasur munges teksuarit informacionit për fejën, ai hoxha, që ka thonë këtë. Po, për shemëll, kur ka thonë Allah dhu gjela në Kur'an, ikra e bismi rabbik, nuk ka bërë ndarje femrave dhe meshkujve. Ka të lutem, ha? Ka thonë, helje ste vi ledhine ja alemun, vë ledhine la ja alemun, nuk janë të barabar të dishmit me të padishmit, nuk ka thonë meshkujt. Në një hadith thuhet talebul ilmi faridatun ala kulli muslim, dituria të kërkuarit të diturisë është obligative, është farz për çdo musliman. Femra është muslimane. Patjetër. Po të lutem. Të lutem, nuk ka dallim në obligimet fetare, nuk ka dallim në arsim, nuk ka dallim. Mm-hmm. Ama njerëzit që ka komentojnë, është diçka krejt tjetër. Shumë vajza të reja sot, ose edhe në përgjithësi gratë, ju jeni i njoftuar për lëvizjet e fuqishme feministe që ndodhin në botë, por kote fundit pa tjetër që janë të teksuara edhe në vendin tonë. Nga se lind feminizmi, hoqë ndërruar, dhe si interpretohet feminizmi, ose lëvizjet e tila nga pikpamja fetare? Unë e kujtoj se nga mos njohja të rjedhin. Nga mosnjohja e islamit, që japin për shembull kahje kret tjetër, se thamë, kinë se islami e bën këtë dhe dalin shoqata, feminizmet, sikur ti qesin në shesh të drejtat e femrës, në realitet një protest ka pas në Londër, para ca viteve, një protest ka pas në Londër, se në perëndim femra është bërë mjet për të shitë, kerrët për të shitë orët, për të shitë, është bën mjet, pse, çfarë drejtë ka në perëndim. Po, është rrobnu me fjalë tjera. Mjet reklame, mjet shitje. Po, është bën mjet reklame. Islami nuk e lejon ata. Hmm. E ka patur një protest në Londër me reklamë. I duam të drejtat e femrës të cilat i jep Kurani. I kanë lexuar. Po, duen, e keni fjallën për këtë lëvizje feministe, po, kjo ka qenë parulla, po? Po, kjo është parulla. Feministe e dum të drejta të gruas të cilat i jep Kurani. Kurani nuk lejon në nënshmimin e femrës të bëhet mjetë për të shitë mjetët. Kurani nuk lejon femrë të bëhet robresh. Mm-hmm. Kretë dim në Kurani se qëfar të drejta ka femra në islam. Më kur ngatrohen gjërat në përmes të atyre kinse për të drejtët e femrës, ngatrohen gjërat me fjallën e ndonjë x në një hoxhe se femra nuk është për shkollim, nësot të kse dite nuk i zbatojmë urdhër për shemëll të trashëgimia. Nuk okay. Për kur trashëgimia në popullin shqiptar? Po, trashëgimia e pronës, më ndoni, e pasurisë. Po, mm-hmm. Trashëgimia e pronës së prindit, po. Me vdekjen e prindit, Kurani shumë decide, shumë mire ka thonë, li dhekeri mithlu hadhil untheje. Djali, mashkulli, merë sa dy motra. Duke, se tash me ligjet e kinse, me ligjet atë, pse jo barabar, pse jo përgjys. Po, po e rrigjallu ka uamun, alen nisa. Burrat janë përgjegjës për mirëmbajtje në jetës familjare dhe për mirëmbajtje në bashortës. Bashortja pra, gruaja, kur themi ne pak është si qudise, në islam, si pas fikut të islam, si pas shëriatit islam, femra i bon punë të veta të cilat i bon, normal kuptohet, i ka punë të veta femra në shtëpi, por nuk do në thotë sa jetë të mbyllet në shtëpi edhe të mos punon, por ka thonë, nëse ka mundësi të punon, nëse ka mundësi femra të punon, a zyrë, a privat, a pundora, që ka ban, dhe merë rogën, dhe merë të holla, nuk e ka për obligim që a dërzoje burrit. A i kënë dëgju këtë? Pa tjetër. Pa. Po. Nuk e ka obligim, nuk ka të drejt burit i thote, nxeri këtu paret që ke marrë rrugë. Se ajo, ajo është, si i thojmë në fazla, ajo është punë. Kjo është pak diskriminim për meshkujt. E, po të lutem, pra për meshkujt. Sepse sot, për shembull, sot të edhe burri edhe gruaja kanë janë në një marrëdhënie pune. Po. Dhe në fund të muajit, burri duhet të nxjerrë nga rruga e vet që të mirëmbaj familjen, ndërsa gruaja nuk e ka me detyrë. Ajo është sipas pesë. Prandaj rrijalu ka wamuna lenisa, burrat janë përgjegjës. Pse, burri, pse ka marrë dy prej babës, ajo ka marrë një. Mm. Ajo,
2 me 1. Pse ka marrë 2? Sa ai është përgjegjësi për mirëmbajtjen e familjes. E gruaja nëse punon thash dhe ne fiton, ajo të holla mund t'i harxhon ku të don, por nuk e ka obligim t'ia dorëzojë burrit. Ndash ne t'ju vi mirë meshkujve, ndash ne t'ju vin keq, por këtu nuk ka diskriminim të femrës. Ne temën e kemi që femra nuk në Islam nuk është e diskriminuar. As pak nuk është e diskriminuar. Por gjithë këto paragjykime ose keq informime, apo s'doshta vin nga vetë ligjeratat, nga vetë ligjërimet e imamëve, sepse sot siç e përmendet edhe ju më herët, për shembull kanali i YouTube-it është jashtëzakonisht i përdorshëm, i përdorur nga të rinj për të informuar në këtë drejtim dhe pa asnjë lloj filtri, siç ndodh çdo gjë në internet, sepse informacioni në internet nuk është i filtruar. Marrin informacionin nga burime të ndryshme dhe e krijojnë këtë perceptim. Dhe këto lëvizjet feministe pikërisht akuzojnë femrën për shkak se kanë dëgjuar imam, të cilët kanë thënë një gjë që atyre nuk i ka pëlqyer. Më shumë është bën kjo me shpifjet e armiqve të Islamit. Kush janë armiqtë e Islamit? Po dihet ata që janë musliman që se dojnë Islamin. A priori janë armiq apo? Po, janë për të keqen se shqyja, ata kanë desh ta njollosin Islamin dhe arsyen më të madhe e kanë pa te femra. Arsyen më të madhe kur kanë desh ta gjuin Islamin, më të madhe e kanë pa te femra. Mirpo, nëse i kthehemi originalit të fejes, po, në raport me femrën, atëherë dalin në shesh, shkojmë të ato gratë të femrat e Londrës, i duam të drejtat ashtu si jep Islami. Kjo është shumë e qartë çështja e femrës në Kur'an. Po, sigurisht. Në desha gjithashtu të ndalim në një aspekt tjetër që sepse me porosit fetare lidhet çdo temë aktuale sot që ekziston. Mirë po, nga ju çfarë shohim në ambientet tona, flas për aspektin e higjienës në komunitet, hoç. Në atë mirëmbajtjen temi e rrugëve, të parqeve, të ambienteve ku ne jetojmë. Ekziston një, ose kjo mund shihet me sy të lirë, që në pjesën ku jetojnë muslimanët, është më e rënuar, më e shkatruar, më i papastër ambienti. Nga ana tjetër, mesazhet fetare thonë tërsisht gjën e kundërt. Si ka mundësi që gjithmonë ne them bëjmë gjëra të kundërta nga feja? Dhe gjatë gjithë kohës themi që jemi besimtarë të mirë. Për fat të keq, kjo temë, kjo çështje don me të vërtetë debate, diskutime publike derisa të binden njerëzit ton si musliman. Nëse marrim argumentet fetare islame, i dërguari sallallahu alajhi wasallam ka thonë pastërtia është gjysa e besimit. Po. Et tuhuru shatrul iman. Pastërtia është gjysa e besimit. Në një hadith tjetër, et tuhuru minel iman, pastërtia është prej besimit. Ka thonë besimi ka 70 sa pjesë. Besimi ka 70 sa degë, pjesë, përbërse. Kryesori është dëshmija. La ilaha illallah, Muhammedur, dëshmija, kjo është e parë, numër një. Prej islamit është imatatul edha anit tarik, me largu një penges prej rrugë, është pjesë e imanit. Me largu, qka muslimanit, duke kalur rrugës, e shef një penges, diçka që s'ja gjanë pjesën rrugë, aje merë ato edhe e largon, aje të regon se është musliman. E nëse aje që e largon, na të regon se është musliman. E ki qka e hudhen, qka të regon? Që nuk është musliman. Po të lutem. Po qëfar po ndodhë me? Po islami nuk është reklam, islami është praktik. Po atër qëfar po ndodhë me? Po këtu, këtu... Keni parë, qëfar bëhet kështë ta? Po kjo është e problemi, e tash unë kam thonë, shumë herë, publikisht kam thonë, sikur i dërguari sallallahu alajhi wasallam të kishte thonë. Sikur, kjo është sikur, pa i s'ka thonë, edhe nuk ka shansa të këtë thonë gjasa. Sikur të kishte thonë, o musliman, më i miri juve është ai që hudh brëllokën në rrugë dhe që e ngushton rrugën, edhe ai do shkojë në xhenet, ne të parët në xhenet. Po ne të parët do ngjeshim për xhenet, se ne jemi ata të cilët i hudhim brëllokët në rrugë, hudhim beturinat në rrugë, edhe rrugët i ngushtojnë. Shife në përlagjet e muslimanëve, për gjysë metre ta gjanon oborin, e ka zonë rrugën. A kjo nuk është islam. A di shka këmë thonë, me i pyt njërzit tonë,
me hudh një kese me bërloke ose me ngajt në për parkun e xhamis. Me ngajt në për parkun e xhamis, në për lullet të borri xhamis, i regulum, i mirë, ose me hudh bërloke, beturina me hudh në borrin e xhamis, kishin, kret kishin me thonë, është mëkat. Kret kishin me thonë se shkelje o borrit të parkut lulleve të xhamis, është mëkat. Hudhja e mbeturinave në borë xhamis është mëkat. Po, kur të themu une se edhe në borën e qytetit është mëkat si kur në borë xhamis, se edhe ajo është vakuf. Keni parë nga ndërtesa, nga kati 5, e hedhë koshin atë qesën të lutem, tjera. Të lutem, që edhe njëherë dhe them. Keni parë qëfar fotografie e kjo përpër. Edhe njëherë dhe them. Shkelje e parkut qytetit dhe hudhja e mbeturinave në parkun e qytetit e ka mëkatin si kur me vepru me parkun e xhamis. E pse në parkun e xhamis është mëkat, është gjuna, se është vakuf. Çka do me thonë vakuf? Në shërbimin e popullit. Po parku që i dalën fëmijë, luajnë në park, a i hudhën mbeturinën, ati mund të kese helmime, mund... I mëkati, gjunahi është një. I njëjtë është gjunahi. Vlerën e ka të barabartë, parku i xhamis me parku në qytetit, mëkatin e ka të njëjtë, ai që e keq përdor, oborin e xhamis, edhe ai që përdor, e keq përdor oborin e qytetit. Ose ai që e keq përdor rrugën. Rruga është vakuf, po rruga është vakuf. Më thonë, s'mund ti ta keq përdorish. Ka dalë, më falë, ka dalë njoni në kontinjer, hudhen mbeturinat betonit. Beton. Edhe unë i thamë, moti kishtë. O vla, thashë, po kjo nuk është për beton. Thashë, se dhe vinë njësër kamioni, dhe e mare edhe që e përpunon, dhe prishet, tha e shtetit është. Po shteti i kuja është. Derisa ne nuk e njohim shtetin si jonë, ne nuk e im tash në detaje. Po, sigurisht. Po, për sa kohë që nuk kujdesemi për kamioni që vjen në merr bërlloket, ajo është sa është i atij qytetit është edhe jemi. Ose edhe nesër duhet të vitë ne. Po, nuk vinë nesër, nuk vinë ai bëj grumbull, edhe do vi erat dhe krehin me ndërtejë macat që ndë bërlloket, edhe çati do vi helmimi, ai se ka gajle. Pse? Nuk e kupton se edhe ajo është vakuf. Çdo pronë shoqërore është vakuf. Çdo pronë shoqërore është vakuf. Keç përdori pronë sa, publike, po. Keç për, publike po. Keç përdorimi i asaj publike është si keç përdorimi i asaj fetare, e xhamisë, e medrese kështu me radhë. Po, po edhe xhamia dhe medresa ato janë pjesë e pronës publike, themi, po, e hapësirës publike. E njëjtë. Po. E njëjtë. A mos ndoshta se më herët bëra krahasimin mes kulturës shqiptare dhe asaj islame. A mos ndoshta kjo pakujdesi, ose fakti që ne rrugët e kemi si qarprin, a, të shtremda, është kulturë orientale, dhe a duhet bërë një lloj diferencimi në mes orientalizmit dhe fes. Pra, a është feja islame drejt për drejt orientalizëm, apo duhet ndarë të dy gjëra? Na kemi vende... Sepse edhe këtu ka keq kuptime të caktuara. Na kemi vende islame, orientale, të cilat janë për shembull. Po, kemi. Për t'i marrë shembull. Po, hiç më shkoj më larg, shifë Turqia çka u bë. Po. Një lagje kur fillon të ndërtohet, ndërtohet një infrastruktur. Po, edhe në Turqi po ta shihni për shembull në disa lagje akoma është kështu, domethënë hallakam. Po, aty ku s'ka vepru ligji ku ligji i cili duhet të vepron se njerëzit, shif Othmani, Allahu e mëshiroft ka thonë, nuk mund të arrije me Kur'an ato që arrihet me sultan. Kur'an edhe sultan. Po, liq. Po, e, kur është, e di kur ne kemi shku poshtë, kur në është ndoha Kur'ani nga sultan. A ke duhet të pranoj. Kur'ani është udhërëfys, ama sultani, ligji, është ai cili e detyron. Se vetëm me Kur'an janë vetëm pak janë ato zemrat e pastra që përgjithësi që kanë përgjithësi shoqërore. Pak janë ato. Prandaj ka ligj, ka Kur'an, ka ligj i cili e ndihmon Kur'anin. Kur'ani është udhërrëfisi, ama zbatuesi është ligji. Edhe kështu kur ndahet ligji prej Kur'anit, kjo është. Dakord. Këtë për aspektin e leximit e kaluam. Në një dimension tjetër, ndoshta gjithashtu i rëndësishëm gjatë këtij muaji u gjendëruar, është edhe dhënia e lëmoshës, ose mos shtrëngimi i duarve, por përkundrazi, të japim sa më tepër. Shumë njerëz kanë vullnetin për të dhënë, për të dhuruar, mirë po ndoshta
e kanë të gabuar destinacionin, ose ndoshta nuk japin aty ku duhet. A ka një regull të caktuar se ku dhe si mund të japësh? Apo mund të japësh ku do dhe çfarë do? Ja. E para, të jepet, si pas islamit, ka dy regullo, dy forma. Njona është ajo obligative, që quhet zekjat. Po, zekjati është obligative. Ajo obligative, që jepet pasurisë për çdo vit. Fund vitit, 2.5%. Nga pasuria e ngelur? Po, nga pasuria të cilën e ka posedu gjatë vitit. Ku t'i gjejmë ato pare, voçnë, sot? Urna? Ku t'i gjejmë ato pare, që kemi kursyre dhe na kanë qëndruar një vit? Flitet për ato që kanë. Islami nuk ngarkon ato që s'kanë. Ato që s'kanë, edhe së një dalin me kryje. Sot njërzit me zinë se kaluhen muajnë. Mirë, inshallah, jënë pak ata, po, pa ato që me nëzise e kaluhen muajnë, jënë në mëshire në atyre që të cilët kanë, ka njërës që kanë, në kumë të. Po, ne gjithë që ingim jashtu. Ato që kanë, ne ta flasim për parim. Po, sigurisht, po. E bëj pak me batuta që... Po, flas për parim, flasim, e pra zeqat jepet në vit, në fund vitit, e muslimant e kanë si zakon zeqatin në japin në muajt Ramazanit, jepet pre asaj që vitin e kaluar, sa ka patur, gjatë vitit sa ka fitu, dhe në fund, sa ka kapital, 2.5% e jep. E tash vjen pyetja ku duhet ta jep. Si cili, mendoj, prandej ndihma, zeqati, sadakaja, janë shumë të vleshme nëse jepen në rreth. Që do thotë, si do më thonë në rreth? Në kreba. Në farefis, në lagje, në fshat ku jeton, në qytet ku jeton. Dhe me thonë, tu hapa jo rjetin, në mas pari në rjetin, matë ngusht. Me përjashtim se nuk ju jepet prinderve, edhe prindi nuk jep fëmive. Këto jenë privu nga këto gjera, se këto jenë obligim të kujdesim i para ta, jo me zeqat, po me aktivitetin to. E pastaj vazhdojnë, ku ka nevoj, kjo është e zeqati. Sadakaja është qështje vullnetare, sadakaja shumë e dashur, me të vërtet. Madje që në këtë situatë, i dërguari Salazem në ka përosit një hadithë e kemi për këtë, ka thënë, davu mërdaku mbi sadaka, mjekoni të sëmurët e juj me sadaka, me njët o zotë që këtë sadaka japë filanit që ka nevojë, jetima është, gryeve me jetima, po janë thujë, të pa mundë shumë jenë të, si kanë situatën, fukara, e japë me një jetë që të nëmbrojsh prej smundjes, mund dhe familjen tonë edhe. Dhe më thonë, ose të smund të sëmurin që i kemi o Zotë për hirtë të kësej sadakaje, ne shërot të sëmurin tonë, ka pas raste që njëri ka qeni sëmur, ka dhënë sadaka, Zotë ja ka largu smundjen. Pra ndi ka thonë, davu mërdaku mbi sadaka, mjekoni të sëmurit të juaj me sadaka. Sadakaja luan rol shumë. Edhe ndoshta do të ishte e rëndësishme ta përmendni te çështja e zeqatit, se zeqati thjesht sepse njerëzit kanë frikë mos farfarohen duke dhënë. A mund na sjeroni këtë pjesën që duke dhënë pasurohesh? Fjala zeqat ka dy kuptime në gjuhën arabe. Pastrim i pasurisë edhe shtim. Po. Pra me zeqat pastrohet, çaj 2.5% nuk është e imja. Nga kapitali që kam, 2.5% ajo është, nëse nuk e japi, i kam hinder hak fukaras, jetimit, smunit, i kam hinder. Ajo së është e imja. Kure nëzeri ma 2.5%, japi ma që ku ka nevoj, kjo qetra mbetet e pasta. Jo vetëm e pasta, po Zotë jep edhe bereqet. Edhe i dërguari sallallosem, kur flet, ajo nuk flet për këndit vetë. Ka thonë, ma në kasa malum, min sadaka. Nuk pakohet pasuria nga sadakaja, nuk pakohet. Mirë bërë që i pata që ka që mbetën që neve ashtu, po ne me matematikë, po kjo është metafizikë, po ne i numërën letërët, ama nuk e dim se asaj pasurie që jepet zeqati, dhe asaj pasurie që jepet sadakaja, ne nuk e dim sa bereqet dhe jep Zotin në qatë që ka mbetë, në qatë. Ne bëjmë matematikën tonë, dhe kjo është gabimi se ma ne ka se malu min sadaka, nuk paksohet mali pëse jepet zeqati ose jepet sadakaj. Dhe me qënë se jemi ka minutat e fundit e misionit, edhe një tem tjetër të jetë nëzit, që është në përmasa ndërkomtare, pa tjetër është aspekti
i luftës dhe paqes, të themi, ose i interpretimeve të ndryshme përsa i përket edhe luftrave të shenjta që janë konsideruar si luftra të shenjta, paragjykimet e ndryshme përsa i përket fes ose vet profetit edhe kështu me radhë. A mund na thoni me fjalë të shkurtra kush ishte profeti Muhammed në këtë drejtim dhe çfarë porositë ai gjatë gjithë kohës? Lufta e shenjt, apo gjihad, si e ka fjallën, lufta e shenjt, ajo është. Ajo kur është për mbrojtjen e vatanit dhe për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, jo vetëm për të vatanit, po kur ka në një vend, i bëhet zulum një shoqëri, një popull, i bëhet zulum, shteti islam ka për obligim ati zulumqarit t'i mshoje dorës, t'a ndalje. Për kjo është lufta e drejt. Ndërsa luftat që janë bënë dhe që përzhvillohen, ne i kemi pa se janë bënë për ta njullosur islamin. I dërguari sallallahu alajhi wasallam ka porosit, kur kanë shku ushtria në luftën e pastër, asnjëherë nuk ka ndalë të sulmojnë dikën me pa të drejtë. Po shumë raste ka pas që të huajt kanë shku në Medinë, të sulmojnë Medinën, të zhdukin, edhe ato ka ndalë në mbrojtje dhe prandaj Zoti gjithmonë ju ka ndihmu. Pe ju ka ndihmu edhe nga ajo që ka thonë, mos vritni fëmi, pleqë mos mbytni, drumu mos pritni pa lidhje, bereqetet mos i shkelni, në për spitale mos gjuni, në më thonë, të gjitha ato që nuk është e drejt të sulmohen, ata i ka mbrojtur. Madje që në një luft për luftrave, kur ka mbaru lufta që kanë fitu muslimant në luft me zulumqarët, është gjithë një njeri i vram i pa armatosu, njeri i rastit, që s'ka marë pjesë aktive. Edhe i kanë thonë, oj dërguar, kështu, njoni, ka thonë, kam frikë, nësa e njeri i pa fajshëm, i pa armatosur, është vra nga ana jonë, nga ana ushtrave tonë, unë këtë luftë e logaritit të humbur, ani se ju kujtoni se keni fitu. Të lutë, ka thonë, luftën e logaritit të humbur, nëse është vra njeri i pafajshëm nga ushtria jo, në më thonë që duhet të kenë kujdes që i pafajshëmi të mos vritën. Islam, statusi islam në luftë shumë i pastë. Edhe pastaj hulefajt që kanë ardhë brapa, me Ebu Bekër, me ata që kanë ardhë, edhe ata këtë porosi ushtarëve va kanë bërë, porosi. Po, e kisha të këndërlidhja e nocionit terrorizëm me nocionin islam që sot shpesherë janë të përzira. Tash, sigurisht, së fund me kishim edhe në Shqipëri një sulm që ndodhin në Gjami, një iri i indoktrinuar, themi, plagosi disa besimtarët. Unë sa e kuptova të rastin më mërdi keq, ajo sjellja aty në njerëzive ndajti mërdi keq, se ajo është njeri i smunë psikikisht. Po. Tash njeri, kur është i smunë psikikisht, na nuk jemi edhe ne të sëmurë, a i ka sulmu se ka qeni sëmurë. Po ne qire të shka bëjmë, me sulmojmë ato, edhe ne imi të sëmura. Duhet të kemi kujdes njeri unë, duhet të kemi parasysh se në qëfar rëthona. Pra ndaj njeri unë meret, izolohet, meret në pyqe, pse ka bo, te ke fundit ka organet të cilat meren me ato, ajo një privat. Sulmi privat është indaluar, se nuk e dim me ko kemi pun, a e kanë ditot ose a njeri është i smunë psikikisht. Pa ajo që ka ndodhë në Shqipëri, unë ashtu e kam kuptu edhe ashtu ka gjasa tjetë. Pra përzirja e luftës së drejt, me të drejt, me terrorizëm, nuk kanë të bëjnë asë për safër, me asë për së largu. Terrorizëm është diçka tjetër, a lufta e mbrojtjes e të drejtave të njëri të shkëllë tjetër. Si ka mundësi gjithë të gjërat jemë veshur islamit dhe të ke kaluar kaq fat të keq, pak e ndihmojnë musliman nga naiviteti këtë gjë, ndihmojnë ose nga interes, ose njërës të paguar për interes e bëjnë këta, pa e pasur parasysh se sa domi bëjnë islamit dhe muslimanve, ku ka gjihad në islam të del dikush për shumë dhe domton trenin, autobuzin, stacionin, këta dhune. Islami është larkë saj, sa ati ka njërës të pafajshëm, ka njërës që patë, dhe më thonë, dëmtohen me patë drejtë. Edhe islami konkret nuk pajtohet me to, po ja, se e ban një njeri me emën muslimana, i ban dëm islamit, kur gjo tjetë. Dakord.
Hoxha, unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë që patëm, sepse nuk ishte një intervistë klasike, po themi, siç e bëjmë zakonisht me politikanë ose me njerëz që kanë funksione të caktuara në shtet. Kjo ishte një bisedë të tërësisht e një dimensioni tjetër. Unë personalisht u ndjeva shumë mirë gjatë këtyre minutave. Shpresoj që të kemi dhënë një kontribut të vogël tek qytetarët dhe gjithashtu shpresoj që Ramazanet që vijnë, vitet e ardhshme ti mirë presim me një situatë shumë më të lehtësuar raport me pandeminë. Inshallah, Allah, Zoti shpërbleft për ftesën dhe për emisionin. Shpresojmë që këtë punë kemi bërë fis e bila për hir të Allahut. Shpresojmë që ndoshta ndonjë fjalë pak ka ndikuar te dikush pozitiv, ne jemi elhamdullah, jemi mirë. Shpresoj që ndoshta edhe diçka mund të kemi gabu, lapsus kemi bën, si sikur rasti i rasti doktor. Kush flet gabon, thonë. Po, kush flet gabon, po ne tërhiqemi, nëse kemi gabu, kërkojmë falje prej. Mas pari, nëse kemi gabu fetarisht, kërkojmë falje prej Zotit, nëse kemi gabu ndaj njerëzive, apo ndaj disa deklarata, apo vlerësimeve, kërkojmë falje prej dëgjuzve, edhe shpresojmë që, si thate dhe ju, këto ditë që na kanë betë tjenë, matë mirës ato që na kanë kalu, tash veç himna, edhe pak himna 10 e mesëm, të ditëve të Ramazan në mesin e në ditët e faljes, inshallah Zoti na fal të gjithëve. Edhe shpresojmë që ka fundi mos po lehtësohet pak kjo çështje. Edhe inshallah Ramazanet e tjera nuk përsëriten. Faleminderit shumë edhe një herë. Allah ju ruaj. Allah ju. Shikoj zëruar kemi ndjekur këtë bisedë me Hoxhën e nderuar Zekia Bajrami, me të folëm për disa tema që duke filluar që nga situata që është krijuar me pandeminë dhe temat e tjera të cilat shpeshherë diskutohen në shoqëri dhe shpeshherë ngjallin debate të forta mes njerëzve. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë dhe mirupafshim.